ndërsa jeta e përditshme mund të jetë një rutinë e përhershme, qen të jashtëzakonshëm bëjnë çdo ditë një aventurë. Këtë e dini nga përvoja, por ne po ju sjellim prova të reja që dëshmojnë se sa të veçantë janë miqtë tanë me katër këmbë. Qeni është i njohur si miku më i mirë i njeriu. Por a e dini se disa qen janë shumë më tepër se sa miqtë të mirë? Ata janë heronj, shpëtimtar, dhe të jashtëzakonshëm në mënyra që nuk mund të imagjinoni. Të parët në listën tonë janë qenë me aftësi të jashtëzakonshme. Këta nuk janë vetëm qenë zakonshëm. Ata janë superqenë, me aftësi që i dalojnë nga turma. Ata janë ardhur në të gjithë botën dhe kanë ndihmuar njerëzit në mënyra të mahnitshme. Pastaj kemi qenë të guximshëm që ndihmojnë në misionet e kërkim shpëtimi. Ata janë të aftë për të gjetur njerëz të zhdukur dhe të shpëtojnë jetë në momente të vështira. Këta qenë janë të përgatitur për të bërë gjithçka që është e nevojshme. Kemi edhe qenë të mençur që kanë aftësi të jashtëzakonshme mendore. Ata janë në gjendje të zgjidhin enigma dhe të mësojnë truke të reja në kohë rekord. Këta qenë janë një dëshmi e qartë se inteligjenca nuk është e rezervuar vetëm për njerëz. Ndonjëherë qenët e jashtëzakonshëm vinë në formën e qenëve shërimtar. Kanë aftësi të mrekullueshme për të ndihmuar njerëzit të shërohen nga sëmundjet fizike dhe emocionale. Ata janë më shumë se sa miq, ata janë më shumë se sa mjek. Nëse jeni interesuar për qenë sportiv, ju nuk do të shkënjeheni. Disa qenë janë të jashtëzakonshëm në sportet të ndryshme, duke i dhënë një kuptim të ri fjalës talent. Ata mund të bëjnë gjithçka nga futbolli deri te noti. A e dini se disa qenë janë të jashtëzakonshëm në art? Ky është një fakt i çuditshëm, por i vërtetë. Nga piktorët deri te muzikantët, qenët kanë aftësi artistike të mrekullueshme që mund të na mahnisin. Këta qenë janë gjithashtu të shkëlqyeshëm në punën e tyre si qenë të shërbimit. Ata ndihmojnë njerëzit me aftësi të kufizuara, duke u bërë sytë, veshët dhe këmbët e tyre. Ata janë të vërtet mrekulli në punën e tyre. Qenë vushtarak janë një tjetër grup i jashtëzakonshëm. Ata luftojnë së bashku me ushtarët, shpëtojnë jetë dhe mbrojnë vendin tonë. Ata janë të guximshëm, të fortë dhe të përkushtuar ndaj detyrave të tyre. Qenët e jashtëzakonshëm nuk janë vetëm në punë, por edhe në shtëpi. Ata janë miqtë më të mirë të fëmijëve, janë babysitterët perfekt dhe janë të aftë të ndihmojnë në çdo situatë. Qenët e jashtëzakonshëm janë gjithashtu të njohur për aftësitë e tyre të mrekullueshme të navigimit. Ata mund të gjejnë rrugën e tyre në çdo mjedis dhe mund të na çojnë në destinacionet tona. Dhe në fund, por jo më pak i rëndësishëm, qenët e jashtëzakonshëm janë miqtë më të mirë që mund të kemi. Ata janë shpirti i shtëpisë sonë dhe të gjithë ne i duam ato. Shpresojmë se keni mësuar diçka të reja nga ky video. Por më e rëndësishme, shpresojmë se keni mësuar se sa i jashtëzakonshëm është çdo qen. Sepse çdo qen është i jashtëzakonshëm në mënyrën e vet. Faleminderit që na ndihni dhe mos harroni të ndani videon me miqtë tuaj që të mësojnë edhe ata për qenë të jashtëzakonshëm.